Mbi 320 mijë pensionist me vendim të qeverisë, pensionet e tyre do t'i marrin një javë para, si mas mbrojtse kundër COVID-19. Pagesa e pensioneve do të realizohet në 4 etapa. Pensionet deri në 11.000 denar do të paguhen më datën 27 prill. Pensionet nga 11.000 deri në 14.000 denar do të paguhen më datën 28 prill. Pensionet nga 14 deri në 18.000 denar do të realizohen më datën 29 prill. Dhe pensionet mbi 18.000 denar do të paguhen më datë 30 prill. Pensionistët që posedojnë kartela, pensionet e tyre mund të shfrytëzojnë nga data 24 prill, kurse të tjerët mund të ngrejnë paratë e tyre nëpër banka në datat e caktuara më lart, njofton Ministria për Punë dhe Politikë Sociale.